Mire, student amerikan kanë vendosur të pushojnë edhe në kohë koronavirusi, në ato që njën si pushimet e pranverës, në Florida. Vendin e tyre të preferuar për të kaluar disa ditë pushimi, larg kampuseve universitare, larg prindërve, e mbi të gjitha larg stresit e panikut nga COVID-19. Ata thonë se nuk pyesin për koronavirus e as për masat e jashtëzakonshme, të implementuara nga qeveria amerikane në këtë gjendje emergjence globale. Në Miami, prej 17 marsit, baret, restorante dhe klubet e natës me urdhër zyrtar mbyllen që prej orës 23 të mbrëmjes, por kjo nuk i ndalon studentët të festojnë gjatë ditës, por edhe në orët e natës, në rrugë apo bus plazhit, me alkol në dorë, pse jo, edhe me birra Corona. I get corona. Po më zuri i corona letë më zër, në fund të ditës, unë nuk do të lejoj koronën të më ndaloj së festuari. 2 months we've had this trip planned. 2-3 months. We're just out having a good time. Whatever happens, happens, with the bars being closed. Për shkak të masave të emergjencës të cilat penalizojnë një pak Miami në kulmin e sezonit turistik, edhe kinemat e teatrot janë mbyllur, palestrat edhe bizneset e tjera argëtuese. Autoritetet nuk lejojnë as grumbullimet me më shumë se 10 vet në një vend. Brianna Smith, studentja 21 vjeçare nga Wisconsin, ankohet për masat e marra nga qeveria, me argumentin se ato janë shumë drastike. Po më shkatron pushimet e mia të pranverës. Çfarë mund bësh tjetër këtu përveç se të shkosh në bar edhe në plazh? Ata po i mbyllin të gjitha. Ni Smith, që udhëtoi drejt Miami nga New Orleans bashkë me tre shoqet e saj për këto pushime, tha se do t'i shijoj ato pavarësisht masave shtrënguese. Kjo ta shpif, por ne do të kënaqemi edhe kështu. Do ta shijojmë në mënyrën tonë, do të festojmë çdo ditë. Kam ditë lindje, ndaj do ta djegim. Edhe plazhet e famshme të Miami-t do të kenë kufizime në frekuentim. Vetëm disa seksione për gjatë vijës bregdetare do t'jenë të hapura për pushuesit në South Beach. Pjesa më e madhe është mbyllur për të mos lejuar përhapjen e virusit COVID-19. Everything's closed. A lot of restaurants are doing to-go food. Gjithçka është e mbyllur, shumë nga restorantet ofrojnë vetëm shërbim taksi apo i shërbejmë klientëve në dhomat e tyre. Plazhet janë kryesisht të mbyllura. Ditët e fundit është mbyllur çdo gjë dhe kjo mund të zgjasë për shumë kohë. And that might be for a longer period of time. Miami është një nga pikat kryesore turistike në Shtetet e Bashkuara dhe sipas ekspertëve, do të jetë një nga shtetet që do të pësoj humbjet më të mëdha në ekonomi.